Tash amerikanët tjerë nuk te lëndisën në dy. Kur i morën dhe anija lumore që kishin. Për të kuptuar. Pra, a mund të ruaj ishullin siç ishte si një park kombëtar, siç është Butrindi për shkakun, me zero impact, por i hapur për vizitorët. Ne e shtruam atë si mundësi dhe mundësia alternative ishte që qyteza komuniste, pra ato godina që shikoni ju, ato një pjesë e tyre mund të riversohet. Pjesën e sipër me ku është zona e qytetit vjetër, një pjesë e tyre komuniste italiane, se italianët kanë dy pjesë. Një pjesë e tyre mund të rivlerësoheshin, pra mund të rindërtoheshin, një pjesë e mirë e tyre mund të hiqeshin fare. Po. Dhe të krijojë një nukleus, pra diku aty sipër ku është qyteti, po. Të krijojë ku është qyteti, po. Qyteti. Ku është kinemaja, qyteti partisë, po. E qytetit dhe shkon deri këtej ku është qendra. Pra, në atë nukleus ku ka pasur ndërtime mbi 100 vjet, pra godina, ndërtime, etj. Në atë pjesë të ndërhyej, pra të bëj, një mundësisht një investim serioz i nivelit më të lartë që mund të kishte mundësi. Ndërkohë, për 3 vite që unë për 3 vite që unë jam marrë atë kohë, me qendrën e qytetit edhe me shtëpi publike. Nuk ka, po dhe shtëpi publike. Nuk ka asgjë të keqe që në këto godinat atje, një pjesë e tyre mund të lëvizin, një pjesë e tyre mund të restaurojnë italiane dhe tjerë tjerë. Ideja që ne kishim në Sazan ishte që të kryonim një loj në thojza universiteti, ku aty të kishte kërkime detare, të kishte kërkime ambientale. Kjo është ideja, Uron, po sa mund zbatohet, sa zbatushme është? Tani, unë personalisht, pse erdhen ta njerës, dhe pse unë i qova, i ftova, ata nuk e dinin fare ku i bine Sazani, për i të vërtetës. Ti i qove dhe më thëni pari. Si urdhëron. Biles më ka marrë dhe disa telefonata nga njerës të cilët ishin shumë të revoltuar, sëpse me ndonin që unë i kam quar për një biznes privat, dhe nuk e kuptojnë që për të bërë diçka, për të mirë në vëndit tonë, mund të bërë dhe pas një loj interesi personal. Pra unë sot jam qytetar, jetoj në Amerikë, s'kam lidhje fare me të projekt, asë Rama s'm ka thirë dhe asë s'm ka thirë për marë mëndje, kështu që e kam bërë për vëndin tim, sepse kam kaluar një pjesë të mirë të kohës atje për të kuptuar qëfar mund të bënim. Dhe pra ndaj i thirëm në përmjet një miku tim, i thirëm dhe i thamë, shikoni, kjo ka qenë koncepti jonë për të ruajtur gjithë ishullin dhe për të kryuar një loj nukleusi investimit të fort, ku duhet dini diçka, që nuk është vetëm kushtëneri aty mbrapa, aty janë disa njerës shumë të rëndësishme, më të rëndësishme se kushtëneri vetë, Financave botërore, të cilët janë pjesë e kësaj gjëje. Dhe nëse kjo gjë ndodh, është New York Timesi që grupi është më i madh se sa. Janë disa njerëz shumë të rëndësishëm. Investimi aty ku njerëz nuk janë vetëm fondi arabë, janë edhe fondet tjera. Janë edhe njerëz edhe qeveritë të janë edhe njerëz tjerë të përfshirë me qeveritë tjera etj. Po. Pra, dhe për mua, i cili ka 4 vjet që publikisht është kundër qeverisë për Butrindin, po. Pra që po bëhet Butrindi, unë po ta mbroj publikisht dhe po them nëse kjo ndodh, do të jetë një gjë shumë e mirë për Shqipërinë edhe për turizmin e Vlorës, nëse kjo ndodh. Pra, nëse ne kemi mundësi të thrasim këto lloj njerëzish, këto lloj markash, siç është Amani, dhe këto lloj lidhjesh politike, sepse janë dhe investime politike. Nuk mund ta mohojmë që është investim politik, lidhje politike. Dhe lidhje në financa nivelet lartë. Dhe lidhje të nivelit kaq të lartë të financave botërore me këtë projekt, unë mendoj, mund të jemi gabuar, por unë mendoj që është shumë e rëndësishme dhe për këtë punë jam investuar dhe po e them publikisht e mbështes. Ka shanse të bëhet, Auron? Unë shpresoj që të bëhet. Po je skeptik? Jam skeptik sepse e di që është një investim shumë i madh. Dhe duhet thënë që ato gjëra që janë bërë aty janë bërë nga qeveria italiane gjatë luftës parëbotërore, nga sovjetikët dhe nga kinezët. Parë dhe dytë botërore nga italianë. Po, pjesa më e madhe e luftës parë. Janë bërë nga sovjetikët, janë bërë nga kinezët, nga potenciali shqiptar. Ushtarë dhe shkretë atje me zihanë sot, bukë. Po, po tjetë, edhe ujë shkonë, vazhdojnë shkonë me botë. Ne, ku kemi jetuar, atje i qonim me bidona, biles disa herë, se ne ndërpreu fondin... Edhe ishulli s'ka fauna, nuk ka kafsh për ashtu e të mundjesë... S'ka mije dhe lepuj ka, mije dhe lepuj. Edhe interesante është që ka Shqiponia, i vetëmi vënd që nuk i vrasi, se s'ka kush i vrasi. Se vëndet tje kam vrarë. Ka Shqiponia në Sazanë? Po, ka. Të se kësha të gjuar? Po. Agron, cili është mendimi që ke për qështjen? Për Sazanin po flasim, edhe për grupin që ka shprehur interesin, të dyja bashkë, pra investimin Sazani pari dhe grupi. Ka shumë mënyra për të parë qështjen e Sazanit, dhe ne dëgjuam disa nga këto mënyra.
Unë mendoj që ne du të përdorim thjesht logikën. Dhe logika na thot që nuk është rastësi që ishulli i Sazanit, nga kryeministri i Shqipërisë, i jepet dhëndrit të presidentit të ardhshëm të mundshëm. Nuk është premtuar se si është dhënë akoma. Po. I jepet, i premtohet. E, premtohet. Po. Ne dëgjuam që ka thjesht një projekt, e tha dhe kryeministri këtu të enten, e përsëriti dhe profesorësi i majorancës këtu, por nëse përdorim logjikën, nuk ka asnjë shans që nëse dhëndri presidentit të mundshëm të ardhshëm të Amerikës t'i vëri syrin Sazanit apo t'i premtohet Sazani dhe pastaj ne presim që Ministria e Kulturës ta shqyrtojë, ti thotë, shikoj, më vjen keq, po ti nuk i plëson kushtet dhe nuk do ta marrësh. Çështja është tek emri apo është që tek investimi? Pra çështja është që duhet ta marrë Kushner se implikohet politikisht çështja, është që duhet nuk është kapabël për investimin, pra cila është pikpyetja në këtë rast? Çështja është sepse këtu kemi një konflikt të pastër politik të interesit të kryeministrit. Kryeministri në rastin konkret, Fiutjalin, po ja jep Sazanin sepse ai është investitori më i mirë në botë apo një nga më të mirë në botë në fushën e turizmit? Jo, një sekondë. Është një nga më të mirët apo është ai për të cilin kryeministri ynë ka nevojë dhe është i gatshëm të japë edhe Sazanin? Po. Për këtë po flasim. Po. Është rastësi kjo që? Pra çështja politike në absolutisht, absolutisht është politike, s'ka dyshim që është politike. Ç'është problemi, nëse flasim për përfitimet, po sigurisht ka përfitime nga një rezort të mundshëm në Sazan. Po, dhe nga ka përfitime, absolutisht, po. Problemi është kush përfiton më shumë. Se ne këtu tani po i bëjmë gjithë për budallën, duke u thënë, do përfitoj Shqipëria, do përfitojnë shqiptarët. Jo, po ka emër mbi emër kush përfiton. Ka është e rëndësishme kush përfiton shumë dhe kush përfiton shumë pak. Këtu kemi sigurisht dhëndri i Trapit përfiton. Sigurisht kryeministri përfiton politikisht dhe përfiton personalisht. Nuk përfiton Shqipëria. Po absolutisht. Po. Edhe interesi politik i kryeministrit nuk është i njëjtë, nuk përputhet me interesin politik të shqiptarëve, sepse shqiptarët duan një vend demokratik ku kryeministri të pushteti i kryeministrit kufizohet. Po, po. Kurse kryeministri do që të bëjë çfarë dojnë në Shqipëri dhe që ndërkombëtarët mos të ndihen. Për këtë po flasim. Kush përfiton tjetër? Përfiton ata që do ndërtojnë, që kanë dalë në shkrimi i New York Times-it. Nuk ishte një shkrim i mirë për Shqipërinë. Nuk ishte reklamë e mirë për Shqipërinë. Vetëm e mirë nuk ishte. Fliste për një ngatërresh se si kryeministri i Shqipërisë, bashkë me disa oligarkë, me disa njerëz shumë afër tij, ka bërë gjithçka për të afruar dhëndrin e presidentit të ardhshëm, të mundshëm në Sazan. Për këtë po fliste. Dhe aty nuk dilte, aty dilte. Aty problem fondi në Këndështrimin e Arabisë Saudite. Kishte lidhje me. Po merrej me dakor për përmendje gjitha që ka mbuluar si këshilltar i presidentit. New York Times, një lexues i New York Times-it për Ballkan. Nuk më fal, agron vetëm një lexues i New York Times-it, një amerikan apo New York Times nuk e lexon vetëm amerikanët. Pasi të lexonte një shkrim të tillë, thotë, do thoshte është një afer tipike e një vendi të humbur, me një kryeministër të korruptuar, që është përfolur edhe për çështje të tjera. Lexues të New York Times-it për Trumpin shkrimet si ky kanë lexuar me 10 ra. Dhe jo, nuk po flas për Trumpin në këtë rast. Po flas edhe nga titulli. Po, afera të tilla të ngjashme, çështje të tilla. Me pak fjalë.